A Grunlaka i feston ditë lindjen, sa vjeç bën sot mjeshtri i humorit. Vitet në skenë, por edhe në jetë, pa u ndier ecin për aktorin e Grunlakaj. Ditën e sotme, aktori feston ditë lindjen e 64. Jo vetëm në profesionin e ti, por a Grunlakaj ka bërë të ditur që tjetë pranë publikut duke dhe në shëmbullin e kryefamiliarit, familjarit, gjyshit, bashortit dhe babait perfekt. Kjo ka bërë që shqiptarët t'i përqejnë gjithmonë dhe t'i përcjellin urime zemre, në çdo rast feste dhe gëzimi për të. Një ndër karakteristikat e tij si aktor është imitimi i personaliteteve të njohura të politikës, veçanërisht i portretizimit politikanit karrierës Sali Berisha. Galeria e personazheve të Agron Laka është e pafundme. Ai ka veshur kostumin e shumë karaktereve, të veteranëve të luftës, policit, politikanit, kriminalit e deri te gratë e plaka. Edhe sot vijon të jetë dhe për të mirëshëruar kështu fshatarin apo zyrtarin e paaft, të riun apo plakun buravec, politikanin e korruptuar për dhe gënjeshtarin me aq mjeshtëri në të gjitha elementet e një personazhi, si gjestet dhe dialekti, gjithmonë në kufit egosterikut. Misioni i Agron Lakaj është i pandryshueshëm, të bëjë njerëzit të mendojnë përmes të qeshurës.